Presidenti i Republikës së Kroacisë Zoran Milanoviq gjatë konferencës për media ka folur dhe për situatën e Bosnjë-Hercegovinë. Ai komentoi mbi fluturimin e avionëve ushtarakë amerikanë dhe tha se ajo që po ndodh në BE në një mënyrë nuk do të thotë asgjë për Kroacinë dhe në një mënyrë tjetër gjithçka që ka të bëjë me statusin e kroatëve në BE i shqetëson shumë ata. Amerikanët po fluturojnë mbi Kroacinë, korridori është i hapur për ta. Nga avionët që po kalojnë drejt Bosnjë-Hercegovinës, ndërkohë NATO është larguar nga Bosnjë-Hercegovina, tani është një lloj misioni BE-s, dhe çfarë ndodhi? Disa aeroplan supozoi amerikan fluturonin mbi Kroacinë në mënyrë rutinore, sepse u pajtuan me dikën në Sarajevë. Nuk duhet të na pyesin asgjë ata fluturuan, tha ai. Ai tha se nuk ka ndodhur një herë, por se ndodh gjatë gjithë kohës. Kishte një lloj stërvitje në Bosnjë-Hercegovinë dhe gjithçka është e komplikuar atje. Ministri Bosnjak e rregulloi gjithçka vetëm me NATO. Ato fluturuan në stërvitjen që duhej të bëj 2 javë më vonë, por ajo u mbajt në atë ditë fatkeq të RS, për të dëshmuar serbeve pavarësisht nga Dodik, i cili flet gjithfarë gjërash. Këta avion fluturojnë mbi Kroaci sepse është i përshtatshëm për ta. Ata gjithashtu mund të hyjnë në Bosnjë-Hercegovinë përmes malit të zi, tha ai. Milanoviq kujtoi se Kroacia kërkoi të përfshihet në misionin Althea, sepse është antare e NATO-s.